Ndërhyrja kibernetike e dhjetorit 2020 në sistemet e kompanisë SolarWinds vazhdon të ngrejë shqetësime të reja për ligjvënësit, pasi ende nuk dijen për masat e plotat të penetrimit. Hackers... Pozicionimi që arritën të sigurojnë këta hakerë në sisteme të mbyllura, mund të afroj atyre mundësi për të penetruar në sistem për vite me radhë. Ekspertët thonë se kjo ndërhyrje për njëtë me operacione ruse spionajji me gjithse Moska ka hedhur poshtë për fshirje në incidentë. Ka shumë të ngjarë të jetë i vërtetë përfundimi me cilin kanë dalë Qeveria Federale dhe kompania Microsoft për përfshirjen e rusëve, por rrallë rrallë herë vendet e pranojnë se kanë qenë të përfshira në spionazh. Mira kompania amerikane u ndikuan nga kjo ndërhyrje, por duket se akerët ishin të përcëndruar tek 100 firma të sektorit privat dhe 9 agjenci qeveritare ku u diktua ndërhyrje. Who knows the entirety of what happened here? Kus i di për masat e vërteta të këtij akti? Vetëm hakerët, ata që e kryen ndërhyrjen e din çfarë bën, për momentin vetëm ata e din. Shefat ekzekutiv u than ligjvënësve se një pjesë e mirë e suksesit të hakerëve ishte rezultati i metodave që përdorën. Imagjinoni sikur shtëpia juaj të kishte një derë të fshehtë, por të gjithë çelsat që e hapin derën gjenden fare lehtë. Tani ata që duan mund të futen në shtëpin tuaj. Ndërhyrja u bë publike pasi kompanitë që ishin shënjestruar njoftuan se kishte pasur një penetrim kibernetik në sisteme what we are learning and still learning Mosuam dhe vazhdojmë të mësojmë për masat e këtij sulmi të sofistikuar, po ashtu kemi kuptuar sa të duruar dhe këmb ngulës ishin ata që a organizuan këtë ndërhyrje. With which they carried out these attacks and obviously the persistence. Disa livanës kanë bërthirrje për hapat kujdesshëm në këtë periudhë analize mbi hollësitë e ndërhyrjes. While me gjithse ka një mori aktesh që mund të ndërmarrë një vend sovran në kundër përgjigje, do të ju kërkoja të tregoheni të kujdesshëm me terma si sulm apo akt lufte kur flisni për këtë operacion, deri në momentin kur fakte të na çojnë në të përfundim. Por shtëpia Bartha të martën se mund të njoftohen sanksione kundër rusis brenda një jave. Duam që për momentin t'i japi më ekipit ton kohën që u nevojitet për të ndërmarrë hapa shtesë, që ata të mësojnë më shumë për autorsinë ndërhyrjes. Ne rezervojmë të drejtën për t'u përgjigjur në momentin që zgjellim vetë. Ekspertët thonë se ky është vetëm njëri element i përgjigjes kibernetike amerikane making it harder for them to do Synimi do të jetë që tua bëjnë më të vështirë të ndërmarrin akte të tilla në të ardhmen, si dhe të bëhen përgatitje për format që mund të marrin në të ardhmen këtë ndërhyrje dhe të pajisim sektorin privat me mjetet për të diktuar problemet e ardhshme. For next time. Një komision i dhomës së përfajsuesve po për organizon seancat e ti dëgjimore mbi këtë incident.